Ndodh në Fier, Zjarrfikëksit shpëtojnë macen në majë të shtyllës. Zjarrfikëksit shpëtojnë macen në majë të shtyllës në tensionit në Fier. Ngjarja ka ndodhur në lagjin Liri. Macja kishte mbetur në një shtyllë elektrike të tensionit të lartë. Të zotët e macës lajmëruan shërbimin zjarrfikës të friksuar se ajo mund të rrezikohej. Operacioni shpëtimit nuk ishte aq i lehtë. Pas disa minutash përpjekje, më në fund zjarrfikësit kanë mundur të zbresin macen nga shtylla. Shpëtimi i macës ka ngjallur kurreshtin e gjithë banorëve të shqetësuar për fatin e saj.